Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ja, ushqimet që duhet i hani për të pasur një pleqërit të shëndechme. Kjo pikërisht arsueja është dhe rëndësishme që të hani më shëndechëm se kur, që të merë një ushimet që konsumojnë edhe përfitimet të mdhaja për organizmin për të lehtësuar plakjen dhe për të pasur një organizm më të shëndechëm. Shumica e së mundjeve të njerëzit të më shuar vino si pasoj e keqë u shqyërjes. Kjo si pas organizatës botërore të shëndetit. Kjo do të thotë që të menagjoni ndryshime në trupin duaj me kalimin e kohës, është shumë e rëndësishme për të kontrolluar ushqimin të cilin e konsumoni. Kështu Glenn Plant, një revistë të shëndetësore ka treguar disa metoda më të mira ushqyese për njerëzit e moshuar. Marja e ushqyesve për të qëndruar sa më të shëndecëm kur plakemi, është elbësore të i merni të gjitha e lëndët ushqyese dhe dohura, duke filluar kryesisht nga vitamina dhe mineralet edhe nga antioksidantët. Marja e këtyre përbërsve ushqimor duke filluar gështu nga vitamina dhe mineraleve, e ndihmonë në marmë vajtje në funksioneve të organeve tona. Në këtë video du të rendisim disa përbërës kryesorë të cilat duhet i merni për mes ushimeve dhe t'i konsumoni gjdo di. Acidet t'i ndyrore omega 3 janë shumë të rëndësishme edhe në pleqëri. Omega 3, acidet t'i ndyrore të ndyrës janë të lidhura në gusht me shëndetin e zemrës, me të trurit dhe atë të kockave. Për më tepër këto loje të acideve nga dalësoj në përparimin e sëmundjeve të degenerimin makular. sëmundje kjo që qo në humbje në shikimit dhe si pas ekspertve këto acide nuk prodhoja në trupin e njeriut. prandaj duhet të merem për mes ushqimeve si që janë për shëmbull, avokado, vaj vajullirit, peshku, salmoni dhe arat. Kalciumi është një djetër element shumë i rëndësishëm në këtë moshë. Kalciumi i njohër ndryshe për shëndetin e mirë të kockave, dimon në mbajtje në nervave dhe muskujve duke punuar dhe lua një rol të rëndësishëm edhe në shëndetin e mirë të zemrës. Në fakt, Në bazë të studimeve rezulton se sasje e kalqymit që marim në fëmiri dhe adolescencë në mbron nga humbja dhe dobesimi kockave. Kalqymi gjendet e qumshti, soja, bajamet, brokoli dhe fiku. Hekuri një mineral që gjende në të gjitha gjalesat për fshirë bimët dhe kafshë. Hekurje është një përbërës i rëndësishëm i hemoglobinës, që është pjese që lizave të kuqe që bartë oksigenin nga mushkërit në gjak. Kur dikush vuan nga mungesa hekurit sa si të hemoglobinës në gjak zvoglohen, prandaj edhe organet mund të marin oksigenin e mjaftueshëm dhe umbin funksionit. Sa si e mjaftuesh me hekurit mund të meren nga arrat, kungulli fasulet, mishë dhe frutat. Vitamina D e njërë si vitamina e djelit. Kjo vitamina është elbësore për shëndetin e përgjithshëm për të ruajtur kocka dhe forta, veçanërrisht për të mosuari. Kjo vitamina ka efekte në funksionin sa më të mirë të nervave dhe receptorve nervorë. Zakonisht kjo vitamina kryohet në organizëm kur ekspozojimi dhe djedit është neutral që mund të meret edhe për mes tërshërës, sësojës, qumështit dhe bajamesh. Vitamina B12, kjo vëj vitamine gjendën të produktet e mishit të freskët, por edhe të qumshti dhe të drithrat. Kjo vitamina shumë e rëndësishme edhe në shëndetin të uaj. Konsumi i përdit shme një burimi të proteinave me vlerë të lartë biologike dhe pa ju ndyrë si veza peshku mishi shpendve ose mishi kujqpadhjam është një rëndësie të veçan në bleqërit. Të ushqime janë të do mësdoshme për të mbajtur masë nuskullare dhe për të prodhuar qeliza në sistemin tua imunitar. Veçanërisht të moshuarit në npesh, duhet të plotsojnë pa tjetër nevojën ditore për këto ushqime, në mënyrë është që të formoni edhe organizme të mirë duke konsumuar dhe kosit. Ushqimi duhet jeti mjaftu e shumë në karboidratet e duhura, në mënyrë që trupit të mos shpenzoj shumë proteinë për glukosë. Ushqimet si fasulet, zarzavate, drithrat e plota dhe frutat janë gjithashtu të pasura me fiber, gjë që garanton edhe mbarvajtje në zorve dhe parandalon kapslokun një problem shumë i përapur në moshën e madhe. Konsumi ushqimeve me fiber duhet me të shoqerojt me njësastit të mjaftu e shmet për ndryshem mund të keni efektet të kundur nga jo që keni dëshiruar. Ashtu si kurse edhe në moshat e reja, konsumi i ndyres duhet jeti pakët sa për të përmirësuar shien dhe për të mos rritur reziku në arteroskleroses. Por lojë i ndyrna vë është akoma me i rëndësishë. Ato preferuarat i janë i bimore si vaj u lirit, avokado, arat dhe peshqit e kaltër. Kontrodoni sashin e vitaminës B12 në shëndetin tuaj. 10 dhe në 30% të mosuar vevuajnë nga gastriti adrofik, të cilat janë të rezikuara nga mungesa e vitaminës B12, pasi nuk arhin e ta përthithin atë nga ushqimi. Tuk e marrë parasysh si pasojat shkatrimtare që mungesa vitaminës B12 cilë, si anemia dhe dëmtimi, i paga rekuperueshëm neurologik, marrëja e sa e mjaftueshme dhe motorimi i vazhdueshëm dhe te përri rëndësishëm. Ushqimet që përmbajnë janë vetëm e origin shtazore si pula, peshku, bulmeti, veza dhe mishi. Nëse përthithja nga ushqimi është të cënuar, marrëja vitaminës B12, duhet të bëhet në përmjet suplementeve. Mungesa e vitaminës D është një problem serios për moshën e tre. Burimi kësaj substance të domës doshme është kryesisht djeli dhe ushqimet të pakta. Përveç faktit që të moshuari dalin shumë pak në djel, aftësja e lëkurës së tyre për të prodhuar vitaminën D ullet. Për të arsye në moshën e madhe duhet të merë një suplementet e vitaminës D, me të shumë të në rasteve për të siguruar forcën muskulare dhe kockore. Për moshat nga 51 dhe në 70 vjeq, me 15 mikrogram në dit, në rësta për 71 vjeq, rekomandohet një dozë për 20 mikrogram në dit. Qumë shti freskët është një burim shumë i mirë për të marë sasin e nevojshme të kalë dhe për të përthithur atë. Laktoza që gjendet të qumështin dihmonë në përthithje e këti minerali mungesa e të cilit përbalet edhe në të moshuarit me osteoporos dhe fraktura. Burimet të tjera të kalciumit janë në drithrat e shtazonuara, fasulet, sardelet dhe të gjitha edhe përfitimet e brokullit. Si pas rastit, suplementet me kalciumit mund tjenë të nevojshme. Për gjithësisht me moshën, shumë të madhe, shia e shijimit venitet dhe oreksi vjen gjithmonë edhe më i pakët. Kjo mund të përbëjë e rezik në ushqyërje për këtë grup mosh, e cila që në dobësi dhe së mundje. Zinku është një mineral që lidhet edhe me oreksin dhe vjetre të meret edhe për mes ushqimeve. Ushqime të pasur me zink duhet të bëjë në pjesë të pandar të menu suaj ditore, si mishi, vichit, spinaci, fara dhe vaj u lirit, fasulet, fara dhe lirit, karkalecat, hudra dhe verda e vezës të cilat janë të pasura me zink është të rëndësishme që të keni një bazë të mirë ushqimore, në mënyrë që të përbëni edhe një pleqëri të shëndechme. Pleqëria është të proces natyrori cili nuk mund të ndërpritet me ndër një ushqim dietik specifik, por gjithë ka mundësi që me ushqime të regulltat të përjetohet pleqëri me e shëndechme dhe me e gjatë. Duke respektuar, intensitetin e zvogëluar natyror të proceseve të organizme gjatë pleqërisë, Shumica e ushqyerjes se rekomandon kufizimin e shkallës asasive ditore të ushqimit dhe pëthuajse si pas një reguli të gjithë personat të cilat gjende në këtë periull të jetës. Ushqime dhe pjetë për shumë njërës duhet të përfajcojnë momentet të rëndësishme të kënajsis gjatë ditës. Për planifikimin e regull të ushqimit të personave mbi 65 vjeqë, rekomandohen norma dhe standarte vërstisht nga gjëndja e përgjisme shëndetsore nga gjinia nga mosha, rëndësia e punës, zakone dhe traditat, kurse të gjitha këto shëqërojnë me proceset të ndërlikuar të cilat i mbart pleqëria si dhe sëmundjet, mundjet, kërësisht ato kronike të cilat i ka në njërësit e kësaj grup moshe. Një numëri madhi të cilat merë me problemet të ushqimeve të regu të personave të moshuar, konsiderojnë nëse, është të vështirë e vështirë e tjepe norma standart të përgjithshme në vetë ushqyërje kër bëhet fjala për ushqyme të personave të moshës po qërisht pas të 7 vjetave. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë. Të moshës zëvëndësojnë në këshillat e mjeku tuaj osofruesi të kujdesi tuaj shëndetësorë, dhe nuk ka në përqëllim që të mundësojnë të gjitha përdorimet të mundshme masat para prake në ose dhe efektet e tyre negative në shëndet. Pas i ta dy gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndani dhe të në profilin të uaj, në mënyrë që do e informohen dhe miqë të tuk.